Mamou, okay. Hein. La bia. Une qui ça? Po. Pëtë se më duke të kapan tentativë qiqe. I kujtë është kjo gjukë? Unë imi. E ka bërë me qiqe? Sa po të kam shpëtu? Unë nga bëja grobë. Sa ka? Bëja lami shpët, bëja lami. Give me your berry. Shë, ka së shimë. Ifo. E ke fut mrapsht. Mikrofonin kjo është. Vedëm suj që t'indroj dhe ato. Baterit e tjerë të vedëm, se kam tre mikrofona që s'ka marrë. Nësa për rikëtheva në linë. Nështë të kejme baterie. Një dhe një dhe marrë. Zema, do fëtë të sionarë. Nështë të kejme baterie. Se mos më zion djerë një qëpih. Kujdes. Gudzo. Vedem, vedem i mali zote di se që do të bëjë. Gudzo. A për të apri gjungmin më një këllim. A ty mali. Una! Unë po futëm bëjt dush. Tjë të të tash, po futëm bëjt dush. Po futëm bëjt dush. Sa të lajmë? 7 minuta, tak të ratë. Gjesi është në banjë, më duke. Hej. Vyrë të adisutë e një një. Garim kom. Kjo është e përdorë? Kënë kërjetë e këtë, ekstra. Plenit jo për Albanës, që ty të kumë rëzimi. Por imë në sante, në jesë rikim. Ashtu, ha? Në jesë rikim. Në pijë më lave, ki ka pijë dhe në. Me makine kena shpinë larkë. Në saukë. Ja, bën ka vapë të mërinë. Shua, a disi këtë dhe oma gjumë? Në do. Në shakë të veç? Pa. A, një këtë. Së shakë, nësë është e këtë një nabë. A? E mërë, ti largoshëm e mërë. Më të veç, që ka është të... Ja, njerëz me njerëz, ja është. Pallosh. Ajo është mërtu, më është shafle. Më e di, po ajo Delmani ti futësht dush. Po, dhe unë kush jam? Si që i mori në zëtë. A, qëkullat, shkrime. O, zëtë, ma. Së në një të marë. Se ku i shka menja, saj. Qa zë bogëllë i ropë? Dirigia, a jetu di që jetu bu? A jetu dit, a jetu bo, me gishtë, me gishtë, bo. A ke bo në herë, apo e hera bo? Jo me kjo qokolatë, duhet me qeni qokolatë. Jo me këto, duhet me qeni ashtë tjetër, po. Diteja, ke mundësi me kontrolu. Da kaluf diteja. Pa ke mundësi me kontrolu se qëfar është të bo, me bëgjimës. Me duhet. U shusha. Fëtë gjitha kamë. Vasa. E, shkoj 7% e qëkullatës. Do. Gjithësish. Kolik. This is my favorite dessert. Une nuk ha ambëlsira dhe kjo është bëjt në ambëlsira. Me qëtë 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 qëtë. Jo, do një një bërë, nësë me hongërë. Matë? Jo, e, qëpëna. Parë një që kombinoj ato, kam bëjt drafë. Qasë në të vëllë? Një kombinoj, edhe parë një që amesë të shalës. Jodhe në të vëllë? Ja. Jo, atë. Pa e bukra. Bukërojshën e ke, bukërojshën e ke në gjithë dhe... Edhe vajzë e mirë, edhe shpirë që mirë, barbi, shumë pozitive. Për zotin. Aww. Very good girl.
Hadi be Sokol. Ay Sokol. Sokol. Ay Sokol. Ay Sokol. Ay Sokol. Shumpejnë të më vërë. Sokol është sensacioni i fermës. Shumpejnës do jetë bërë. Sokol është më fermës. Shumpejnës do jetë foto në Instagram e këto. Kjo është matë me, pamë shumë e momenti. Hare këto. Kjo është vizat do lëllë. Sokol, qo prej gjumit. Hare këto. Jo më sëri do të përbal me Bertën. Nuk bëtë qëmë shtë. Nuk bëtë qëmë shtë. Wow, me qëtë me strawberry, ha? Ja, ma të gifta si je fotë mërës. Ja i kalja, ha. Ku bërë e pisë, ja, ku bërë e pisë. Karat, qëkobata tje. Shka matë se pastroje. Ja, se mos bërë mirë. A i për lyva? Qenit nuk i bërë mirë qëkobata. Matë se s'pë. Qenit e vërbën. Shqeqerit. E ngarë, direkt. Qo të bëjë, Tomi? Ej, jo shqeqerin. A toni t'i kush? A u regullu? Ha njëti se vetë ke bërë. I njëti problemin sa kërve. Sa problemin, po. Deri sa të gupë është një nësë t'i prekim. Moj ti do më vrasë produksionin nëse ti bëmë shumë qërash. Buna e përzila me ato. Qa më bëmë? Antoni? Do marrë vetëm një qullin në shpirë dhe përgjë. Cigarë të pi. Më nërë se të të një atjo vëjtë e ta. Misa kërë. Kanë? Të pi fërë. Së kërë? Së përbale do përgjë. Një një sekon? Një një sekon, një dhe të marrë. Jo, për dhe hongra bukë. Ma së bukë e shkërë. Hare së këllë këtu. Me qëllime për në gjishtë. Qa? Se mos me marrë kërkurë. E dim. Ma me mene ke ka që inteligjit. Hare këtu. Sta me mene, nuk e... Hare këtu. Hajde zë dalim jashtë ashe. O ma qëk. Qau. Ma qëk. Qau se e se o keshë. Të. Hajde këtu. Hajde. Hajde tani.